accident that happened. Follow the dot. Coincidence makes sense only with you. You don't have to speak. I feel emotional landscape. Pušova kapa. Ste? Pa voda pa tam pušu se. Tam če sem bil. Mrom, smune še para menu. A to dve nakit bjendine. Pa jom knača. Ti shka pune ni me mat, si kal tërden? Po zhot, së shtash. Jam kon shumë i lodh shumë. Po zhot. Pa, qva njeri e dhe ti. Që shbej lodh shumë. Për se zhe kjeseve për nina. Ja po. Që e daj, që kjo e femër? Aaa, kjo. Që qëfar zoje? Qe zoj, qëta është po vjene? Por zoj. Shikoni ajen dhe ta sendet, ne? Ndje. Në. Shë këtë mi? Êshtë një këmi, një haj. Mirë, puleta qenë ka këtu. Falë. Së më ndoni. Mirë, po ndu ku që ha gjësë më ngonë. Falë në deri shumë. Në lutëm. Falë një, ndështë ta i kom mundu po. Së kisha më konë me më bështetë. Një lutëm, ne kemi mjërësin. Ju mund bështetin e ne. Shërbimin policor të Kosovës. Kur do në shërbimin të uaj? Ju pash. Kush janë prindrit e tu? Kush janë prindrit e tu? Folë, tregom. Bapi më ka dhe. Ti vjen keq. Po nëna? U marë tu. Ti si e ke jam rindrit? Ljom. Ah, ljom. Shumë e mërë mirë, ljom. E ai burri nanës është njëri i mirë, apo? Aja, është pjanat.
Vesh pel, vesh bërtat, rrët me nana. A kjo më shu pash fëmite tu. Pash fëmite. Unë nuk kam fëmite. Po... Qiko tash, unë do të dërgoj ty në shtëpise, edhe ata me siguri janë bo merak për ty. A se në asë qarin për mu. Si të shkën shpe, a ke a pjale e se më thot, a ke pru nga e sanë. A e nërvaz? Ja. Mërë jo. Ja për qalë të sasë e zollës. Ja të vlasi ajo. A për që shikë qërke? Për ujë rita për ma vonë. Tash, tash unë do të qëjtë ty në shkëpje. Unë do të kujdesim për ty. Mi po, edhe ty, kujdesim, mos të përsërit e vërë të gjera, okej? Për e nërë ti? Ha. Po, farë, femë. Kuj e mëri ti? Së fanër me në që kej kërë dofë më të trafëllur 100 kila së të. Tros më rejti atë mija për gast. Čerk. Urime. Bilo. Tash po shkojmë te shtëpia jote. Okej. Ndarë këtë çesë. Aki pak pushim ta. Edhe të s'kom i hongër unës. Ha? Edhe të s'kom i hongër unës. Se ashtu? Shere lëmë, ato t'i kam dhënë ty. E këti nëse ki nëj problem, që ku e ki vizit kartën të eme. A jemi afër lëmë? Po që shtë? Ha? A jemi mirë, po? Qesh. Ku është pja jote? Qesh kjo. Kjo? Po. O, ti kjerë lëmë? Ha? Pianese. Aha. A janë aty, Lu? Sti. Ha? Sti. Mirë dita, zëmë. Mirë dita. Pruna e lumi në shpi. Po. Ta që të utje lumi, zë të kesh problema, po? Po. Në regu. Edhe ima. Edhe... Zëtë një, keni kujdes si pas këndë një me këmi në të. Ta të ka vjehë në shëna. Djoli jam. Zoj, a jeni mirë, zoj. Jeni mirë. Qaj ka bova ki djoli? Kur gjonë, regullas djali. Regullas djali. Lumë, tregoj që jenë regu. Zemër, ku je kona, ke hongër buk? Ha? Jo. Që ku ka? E ka ushimin me veti? Hajde, djoli jem. Një sekund, lutëm, zëtëni. Kujdes, kujdes si posilën i me fmi. Ta shëtut jesh nën kujdesin tonë. Në regull? A ka bo diçka djoli jema? Gjithçka është në regull me djalin tuj. Vetëm diçka me juve është pak problem. Keni kujdes si posilën i me fmi. Në regull? Unë jom nona e tina, mirë është djoli. Mirë u konderit qëtash. Jenë shumë mirë, zoj.
Vjen shumë mirë, por ju para lajmëroj që të keni kujdes, se për ndryshe është në për kujdesin tonë të ashtutje. Në rregull? Okay. Lumi! Lum! Shifëm, ja? Shifëm. Ha? Shifëm. Për të mira? Përsej për të mira. Haj. Gjohë, gjohë. Ditën e mirë, zë. Ditën e mësë pështyjtë, mësë pështyjtë! Ikë për të më! Kujtona? Po. A e mirë? Shka vëdoni, i ku më ngërë bërbonat. Arre, s'ka lidi. E ti këtu banona? Hajtë të lepon, qëka kime bo për vitin e ri? A kime shku të dikosha? Qëka? Nështë ta shkoj të shukë policje. E njëte janë. Ai polisi që ma soli qantën, a? Po, vetaj. A, po, po e një. E ti edhe ku banon policia? Shtë e këmë shumë. Pa, shtë e këmë vjëllë qantën. Ska lidi. Që mu se përsërit ma. Ka thonë dikur që je shumë simpatik. Për një me shumë simpatik je. A ke shmi ti? Jo, s'kam. E dashur? Jo, as të dashur s'kam. Asun. A bëdën? Jo, s'në përnë kur gjë. Asus. E ku përshkan? Urime vitin e ri! Urime. Që ka në regullë, zëj? Po, po, mirë është në regullë. Isha të kalu këndaj pari edhe... A, ti këtu banana? Po. A, kjo shpja jote. Kjo është pja ime. Unë banoj një lagje ma poshtë. Atër që në kemi i fëqinja. Po, zëj, ju kam pa. E ti se banoni këto. Më falë, je të shku dikona? Ha, po... Së posë për të vojë. Jo, absolutisht, i lutem. Po shkoj kështu të një miki imi i vogël, shpresoj që ta gëzoj me këtë dhuratë, vogël shtu. A djali që më ka vjetë çantën, sigurisht. Si e që luat, zoj? Ma mërmendja, po më doj e pash para disa ore në një venda, që kam i thonë ati tunel të quditëshëm, edhe e pyta, po banon aty, po sëmë ta përgjigje. Ishte vërtet, zoj. Ajo është shumë i varë, për da askush nuk kujdeset për te. Apo? Pra ndaj thash? Do shta mund t'a gëzojnë me një dhuratë si kjo, sënë të kështu. Po t'i zaj? Unë... A gjëtë veçantë? Mendova zaj është sënë të nota viti 3, pra ndaj...
Do një pritje, do një... Këtë e di, por... është pritje e zakonshme si çdo pritje tjetër. Asgjë ndryshe nga unë, zë. Apo? Edhe unë jam detyrë sonte. Andaj po shkoj takzoj këtë mikun tim dhe pastaj do dalë detyrë. Ftoft. Zoj. Se si u pengojnë, kisha pas dëshirë që t'ju ftojnë kafe ndë një ditë. Nëse si u prish pun juve. Falni nëse ju pengoj. Unë... Zitë kartë. Tu e ki numërin tim? Laura. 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 Demo me qëra fjalla, zaj. Dema. Laura. Një mirë që njëmë. Tërë... A, dush me shku, mirë. Në të mirë. Mirë u pafshëm, zaj. Në këtë. Në të mirë. Në të mirë. Të. Në të mirë. Javën shku qysh më në gjazin shku. E ku ka shku? Zdi, i mërën tesh atu paketun, i u bajtë në dika, dikon tjetër i në shku. Pas e kam paku qiren që zdi sa. E da i problem, veç po pin, po bën probleme. Mire, lumi, lumi a i vogli, ishte me ta. A i vogli, jo mërë asë që a kam pas sytë vile. A e nona vete lypi pak, po kur erda i tren, ti këtu e rej, është ti njën kerre. Shkum pa e thmija të sali dika asilë ata i vjenë. Fete kanë lënë fmina? Fete kanë lënë fmina? Alo? Laura? Dema jam, po, m'fal. M'fal që po t'pengoj. Desha vesh me t'vet, ku m'thaj se e ke pa lumin, atë djallin e vogël? Po, jo, kanë dalë, prind janë largu pe shpis, a i njerë ku me nënë, dhe kanë, e kanë lënë vetë dikune, s'po mu i me gjithë. E ku m'thaj ti që e ke pa? Aha, t'lutëm, a mund është me arë, po t'prez e dalin bashkë e kërkojmë. Okej, okay. Unë, Ani, unë po t'pres ty këtu... Aha... Baraka, po, baraka. Okej, okay, po t'pres pro këtu. Jo, s'ka problem. Qëka është pun aktiv mjë? Telefon të bëhe shumë serios. Më thanë një fqi i lungët, më tha që familja, prind, nana dhe njerë ku kanë shku dikon, kanë shku shpinë se
nuk kanë pagu qëran që sa kohë, dhe me kanë lënë lumin rrugë, kështu që... Dhe ishtë ta më smelon rrugë, me gjejtë. Shumaj me lanë fëmijun. Që është e mundur? Hajtë shkrem atje poshtë, më spetakojmë rrugës dikon. Si duket të kalon këtë fëmijë shumë përshtypje. Shumë po bën masti. Është djalë i mirë. Është fëmijë shumë i mirë. Edhe unë e kuptoj. Edhe unë jam rrit pa babë. Baba më vdiq kur isha fëmijë. Andaj edhe e kuptoj se sa është vështirë të jetosh pa babë. Se di se sa vështirë kam pas të përballoj gjitha ato probleme pa babë. E du, edhe kam dëshirë t'i ndemoj. Dhe t'a adoptoj, dhe s'të t'alon të rrugë. Edhe prind e mija nda herët. Qka pas ka ndodhë aty? Ljom, që shjelëm? Mirë. Mirë? A t'kytohet diqka, a mën men? Jo. Jo? Nuk po duke diqka serioze, si do që do t'a marim atë t'a shikojnë t'a marim. Mirë, doktor. Kjo është vizitata ime. Unë do t'vjetë t'kytesim për t'ja. Në rejtë. Tom, ju mirë. Ku po shkën t'ishtë? Pas të ne. Atërë, në rajko, unë e për cili laurën. Laurën? Po. Po e gjete laurën tash? Ose i lodhën në ta qëjënë? Si? A nësa i gare buna, a ti far viti ri, a far të ne. Hajde urime, e dhe neve në kërë. Urime? Urime, urime. A i ka më bua ma mirë tash është në përkujdesin e mjekut. Mësë më rëzit. Falinder. Falinder. Thanks, y'all.